Shenja e ditës, Demi. Sot do t'jeni të zhytur thellë në mendime. Është dita e duhur që ju të shpreni veten tuaj dhe personat rreth jush do të shijojnë talentet tuaja, po aq sa edhe vet ju. Koha është e duhur për produktivitet dhe për të krijuar diçka të re. Çelësi është të gjeni lumturinë në atë çfarë ju bëni. Do të keni komunikimin dhe mirëkuptimin me miqtë dhe familjarët tuaj. Do të jetë një ditë e qetë dhe e bukur për ju.